Andaj, duhet me pas parasysh, në këtë botë, sa ma shumë që bojmë istighfar, sa ma shumë që i kërkojmë falje Allahut, dënimi Allahut është larg nesh. Nëse si popull shquhemi e kemi këtë cilësi që i kërkojmë falje shumë Zotit, atëherë si popull jemi të sigurt se këtë vend nuk e godasin belat mëdhaja, nuk e godasin sprovat mëdhaja, sepse Allahu te bareke ve taala e largon dënimin e dhimbshëm ndaj një individi, apo familje, apo shoqërie, apo vendi, kur ata janë duke bo istighfar. Nuk i godet dënimi i dhimbshëm i Zotit ata që bojnë shumë istighfar. Allahu thot: "Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun." Allahu nuk i dënon ata, nuk i bën adhab ata duke qenë në istighfar, duke qenë prej atyne që i kërkojnë falje.